Viti 2013 është konsideruar një periudhë e vështirë për mjaft qytetarët e Elbasanit, të paktën sa i përket gjendjes ekonomike. Sipas tyre, numri i lartë i personave të papunë ka qenë një nga arsyet kryesore të cilat sollën edhe një zbrazëti në tryezat e tyre gjatë ndërimit të viteve. Pikërisht në këtë kuadër duket se dëshira më e madhe e qytetarëve të Elbasanit për këtë vit është ndryshimi dhe rritja e nivelit të ekonomisë, ku natyrisht përgjegjësia bie mbi politikat e qeverisë shqiptare, e cila nuk po kalon edhe ajo një moment fort të mirë sa i përket këtij aspekti. Presim akoma më shumë të mira. Varfëria e ekonomia ndihet kudo si në gjithë botën e Shqipëri. Inshallah me ndryshimet e reja që janë bërë, inshallah do kemi më shumë fitime. Është vit pak i vështirë në të gjitha problemet, përderisa ka qenë një vit me një krizë ekonomike të theksume. Kjo duhet të ndjerë tek ato që janë të papunë. Presim të vendoset një shtet ligjor që të zgjidhë shumë probleme të rëndësishme që janë në Shqipëri, problemin e arsimit, problemin e shëndetësisë, problemin e investimeve në ekonomi, problemin e bujqësisë. Do jetë shumë e rëndësishme. 2013 ka qenë pak e varfër, nuk është që ka qenë e gjatë. Shpresojmë 2014 të jetë një vit shumë i suksesshëm për çdo gjë. Çdo shqiptar e kalon, po mirë apo keq, pastaj varet nga xhepi që ka. Çmimet kanë qenë çik, jo se kanë qenë çmime të pa përballueshme, po nga që jemi pa punë, problemet kanë qenë. Atmosfera festive në Elbasan u shoqërua me një abuzim nga ana e tregtarëve, të cilët ngritën çmimet sipas dëshirës së tyre, dhe për asnjë moment në këtë qytet nuk funksionoi grupi task force-s për të kontrolluar dhe ndaluar këtë abuzim të hapur. Kjo ka ndikuar në mënyrë direkte tek qytetarët, të cilët në shumicën e rasteve nuk festuan ashtu siç duhej.